Ujori, shenja e ditës, çfarë parashikoj në jetë? Astrologët kanë parashikuar se sot është shenja e të gjithë të lindurve në shkurt, ujorit. Yjet kanë parashikuar për të gjithë ata që i përkasin kësaj shenje zodiakale një ditë të tillë. Mundohuni të jeni më shumë të kuptueshëm dhe bashkëpunues me kolegët tuaj në punë, pasi në këto momente duhet të jeni të gatshëm për gjithçka. Do të merrni disa përgjigje të mira në dashuri. Kështu që përfitoni për të çuar përpara propozime lidhur me udhtime apo transferime.